Rritet fluksi i emigrantëve që vijnë nga Greqia drejt vendit tonë përmes pikës kalimit kufitar të Kapshticës. Burime zyrtare flasin për më shumë se 3500 hyri gjatë së javës, ndërsa vetëm në 24 orët e fundit kanë hyrë 504 shtetas. Të njëjtat burime thanë se gjatë këtyre ditëve pritet të ketë një numër më të madh të hyrjeve, ndaj dhe për këtë autoritetet kufitare po marrin masa për shtimin e sportelëve. Nëse deri tani po punohet në hyrje me dy sportele, njëri prej të cilëve i dedikuar vetëm për kamionët, në ditën në vijim pritet të shtohet edhe një sportel tjetër i dedikuar për përpunimin e dekumentacionit të udhëtarve. Në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, pas masave të vendosura nga shteti Helen, lejohet hyrja e mjeteve të tonazhit të rënd, këmbësorëve dhe automjeteve për përdorim personal. Në kushtet të tilla, shqiptarët, përfshirë dhe drejtuesit e mjeteve të tonazhit të rënd, si rrugë hyrëse drejt shtetit Helen, po përdorin gjatë kësaj periudhe edhe pikën e kalimit kufitar nga Maqedonia e Veriut atë të Bogrodicës, për në drejtim të Greqisë, së pari, sepse nuk ka kufizim për hyrje dhe së dyti, se në kufi, grek bën testet e shpeta, por më parë duhet kenë bërë së pari dhe një aplikim online.